Oi, Zé, mas tira mora custa caro. Lebre, Saronde. Lê, aí tu é poxa, sou tu muito. O pesebre não põe folho, bilhamu. Você não comuna de me folho, Saronde. Qëri amore e sytë, që shikaro, a dishur si një hiesi, dishur si izbesja la vida loka, po doket. Re, mori, mos falle, mos e muna njeri. Folje, që shta e bab? Folje, ha? Shka i të thonë, o bab? Ha, ha? Qysh? A si anglesh, di qysh, ka si të folje. Po re, bre, mos falle, pa lidhje. Shka i të thonë, o bab? Ale. Ale, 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 babën e vetë të e lypë, ale, ko e... Ale? O bab, fol mare fol. Fol çka po thu? Lahe. Labi ku shkel. Labi koka. Çka labi o bab fol? Ha? Ai jo. Labi no, ti po çka? Mos pi pe ngambri çka ti heki se në shtatë. Oj, Saron, ja nal frymën mori mos ja hek. Ha? O bëkë. Halo! Halo! Pse mora s'po më lajmërohen? Halo! Halo! Hej, ty ko me të mytë krejt, a moreve? Pse mora? Njerëzit mora s'po më lajmërohen! E qa me bëhune? Ku e di une specilin telefonin, a s'po punojnë telefonat, a s'ku qa ti me pënu! Me pënu! Me pënu! Me pënu! Me pënu! Ne punu! Ej, oj Arush, më zbërtet më pika në tru të rafë. Shpesh? Shpetën shpela. Qërë të athiri këfërën? Edhe ty shët, edhe ty! Qka? Pika të rafë. A ty mërë të me orë më herët, mësë më vanu këtu, mësë me një në kitë farë këllxedrë, këtu të më qirë. A të mërë krehu atër. Krehu? Jëmë bu krejë. Po edhe më fenirat kohët kësber. Ja që për rrisi ti si aja shtriga me atë mëllën e lmume me fshisa. Qu mele se më rrimë. Po, a bidit. Ganimet, hera par edhe e fundit që më shkon në për kanadjegje, o më rëmvesh, nuk ka mo kanadjegje. Re, Fitoria ka shku nuse? Cila Fitore? Fitoria, mëre. Ka edhe Fitoria ku ka martua. Po, rëmve. Ku. Qire, e paguva rymën edhe mare du t'një ardhë. Se mëre mare, gjdo mu e pagu i shka e të full qëfar mare? Jo mëre juve, po kekot. Kekot që përna plaq kit. Para menda, para një mu e shkova e paguva 100 euro. Sot 300, dy fish mëre, dy fish. Hëj, ani po thonë, jo s'pe pagoj në rymën, a ty reni... Që? Buk! Që tash edhe bukon e përshkoj pi u baj atyne. Mëre, nuk po tham atyne, po mu ti që unë i ganimet. Po, edhe kësi, për indashin ama pedikun? Nuk e di. Shuk, një espresso la vazo që aty edhe një uj. Shkat pas ka gjithë mele? Kur gjë, sop ka gjithë li që ashtu e përdu me bo këkërëre se fas. A, pas ke bu para, a? Ja, be, ja, yes. Që aty, një 5 hektar mali kom shqit. Baba që i ka pasë në katëne, që ashtë të kubo parë, Elia, me hangër vlepë. Që të përpres, pak që të dede sa që a njësi një punë, dëse. Qëfar punë, për Mille? A që a një krisë, për një. Qëfar krisë, me Mille? Krisë që veshtë, të patë, tlëk, që të kam një bu. Jo, Orhan Bobaj. A më në shko bu? Orhan Baba. Baba jet. Vital, të dhonë shpin. O, Zot, është shok dhom. Nuk e dieta po pështaj. Kanal në qush, Baba, prindi prindo që jama. Jo, pitullon, Baba prindi, po Baba bekimi. Saron, e zez, dita ko ka bu. Jo, e zez, dita me le bo pileq. E kuku për mu, ku shërrit mëri këtë jetime ta. Po, pre Saron, ma po. A
Haide, hei, haide, ce te-a cica să ne got? Ui, imi e urgent. Păi, ca o bomără, că știu mai știu ce? Ombe mele, bekimit, diku shikaronë të pas qafa dhe e kalëm pa të ndenjura. Ndjenja, Sarond, ndjenja. Një një bre kishon për folia të qatë thashune? E, kush, mëj, Sarond? Ha, Smit, po? Po, me jem e siguri, veç unë jem shumë e sigur që krejt shkaku jem. E pse shkaku ju, Sarond? Qërë? Një gjelozën apet kishon për folia dhe veplës pse shkaku jem. E, Sarond, pse shkaku ju? Mile bre, po gjelozojnë që me to, a i ti aspetin që këtë Kosova shashtrisut mas me e kanë qef mukon me mua. Ska më faj, me lekqero, ma po bre, mi. E që shola, a i piri, jë, a i piri. Shehe, Melja piri, thot po qfar ti. Qysh? O, nuk e di, Orhan, qysh, as policia nuk e din, veç e kanë gjetë talivanosu në gërmi, Orhan. Kur? Dje. Dje, unë e më konë me ty. Edhe? Edhe ka... Me... Pacë tonë, unë e me ta, nuk ishko në ishë problem. Si të nashtë asu në kishin e ra, isha dalë unë e para ti, me ose i kisha mbrojt. Shka më të një forë? Jo, kur gjë, së putu me thonë pëse, shka ka me thonë unë. Po, e, atin shka Arush, hajte Arush, po shkojme e përshojim. Hajte po shkojme, ha? U s'ki shka shë Orhan, as nuk han, as nuk pen, veç i ka hapë sytë në tavan që ashtë të porren. A po, ha? Po. Ku është Labinoti? Ah, Labinoti nuk e njërë, se njërë. Krye madhe, Orhan. Krye madhe... Ah, Labinot pa qarata, po, mëre, po. Jo, nuk e di. Pse? Baba, veç emrin ati o të e përmen. Ah, ma, vu, pse, mëre? Se ti? Ah, po, e përmen për... Se, atim, baba... Bikimi, u konë maj lidh pak me kokën edhe për mjallë thejsh biznisin, sa glam. Mësu mërzit, hajtë se... Apo do me të qitë me pitë diqka? Ani. Hajtë, po së tani. Maju. Kuroj, kani me te, fatë mishlime, kata që qërë që është përten. Bash, mami. Mërë se në vijqe. Po, fendi. Që? Qaj ke bo qikës? Ha? Baba, i gane baba në spital. Koko për nonën e vetë. Spitali është në ko. Oho, pse? O në ko, më i gane. Në ko, mani dhe bashmirë që ko ka në ko. Qepe ka një meti që shmerë, smervesh, sen, smervesh. O në ko, koma, jali vanosën të këqyrë për pjetë. Koma! Ko, hajti shala, bënë ma mirë. Pa ti më su mërzit se që ku e ki këtë Arohanin si drangu. Bash, më të tani. Hajt, gani me të shko bënë edhe një sandwich, me sa si. E jo, nuk përdu, mu abalu më delë që kjo. Ishë. Kuzhina, diqka nuk është në regull. Krejto ka dridhët. Gani me të normalit që i dridhët, a jetu e ponë për buët sa termet jo kove të mundit. E lëshon edhe këtu ka një bapapap një termet. Që termet, jo mëre termet, po ka për bum, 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 edhe do zona për një. Shui, që varë zona për tja, po harën mi, qka është lokali, që është mi vore. E për një për më tarë. Arush, a po shkojmë të bikimi me po? Nuk po shkojmë se spolojnë mjekët, Orhan. Une kam thonë edhe për bekimin që do të me pushu, po adhon për shkoj pak në shpe po pushaj. E ma vonë tani shkoj unë e vetë. Hajt edhe te tani. Hani, daj. Veç, nëse vjen Labinoti, thuj letë më lajmë rohë. Nuk ka problem. Hani. Arush, qika jem. Lajmë rëmë që ka të ndojë. Ani, ma më së vëmarak, hajt. Sarond. A bashkë kur gjo sen s'pëtike, a? Kush pëtike, që këmë ndi, kush? Po, bikimi pë thama në komisha. She, tulla, gjurësi vjen gjuna me boj, gojri që falë kome, o të dhonë kë kërshpinës me sy për pjetë të manë. Aha. She, e ti shka pëpën këto e qyqe. Po punaj e mele. Bekimi spitalet i po punan. Një shota, folja, pet kështë një tharë diqka. Po ti kur dhët me punuaj gjelozit, ti kur dhët me rritat jetime.
Shko, blema një mbushje të pezre? Ku? Prej kushit se ko mush telefonin? Po s'ki nevoj me mush telefonin nga një metë se ki telefonin tem që mush me përdorë kur dush. He, magari, une vishlitën për tras. Hajtë, mësa rabë, në blema, mësa s'ki. Koke! Koke! Ču! Ču! Hirja? Dobre, ču, hajtë, ču! Shaci! Njepi të etaf? Jo, pshele, pshele. Hajde, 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 nëjmë, dilë, mësëm lëvë, hajde, hajde, ase. Oh, bok, re. A? Bok, se dëgjëm. A, ka? Kamere, bok, që tu të zë zgane, ju japë sa dëni. Okej, dëllon, a kemi vakt dhe më angër, bok, që të pak bok të dëngim vetën, se... Kemi vakt sa dëni. Qysh? Po, thëmë në komish. A, oh, bëbë, kukë të lapre të deve, a. Jo, jo, bre, hajvan, jo, po në spital, lirom i shtrim në kumë në kokër shpital. Qërë, pëse në spital? Se qësh pëse, kara njeri ma, i ken, nej, se njeri spedit mas qafe, cili ken njera. A, kukë i kara? Qa, bre, kukë i kara, kush i ka thonë kukë së mira, shantës. Arhani. Ja, Arhani, si ka thonë kërkujt, Arhani, u konë ka dëshmitar arushën e kom që si më konë me juve heq. Që, soti! Vash. Pa, hajtë bre, hajtë bre, mas t'ja unin që t'pju jap t'ash bukë që t'u të zëzgane pak, t'je që dil prej këtujt, shko bjerën pje se pa që jom edhe t'gjallnujm, hajtë! Po nëse t'ash drejtë të bekimi, ku mi kalzu që ka ndodhë, krejtë të lëmë. Uj, po ba djava më reshkon ti të bekimi se në komish, apo merë vesh. Qësh me në kom, qa është ajo të lënë në kom? O, në spital është i shtrim në kokër shpinës nër lulla. Të lëmoce, e përthu tash adet, a në kom është bashkë kështu, a? Shë në kom, thot, hajvani, qëfar kome është e ratë në shpinë në mesyn të vanë? Kom, të lëmoce. Po, po. Kom. A pe ham të buk? Po. Hajde, hajde, djem, hajde, ani. Nimoj motrës, nimoj. Kresh, ma vaza për konke për ty, eh? Që një koltër. Mirë, një buft, mirë. Orhan! Qa po për tëtë o Tarzan, qa po për tëtë, nuk jenë stadion këtu. Qiko, heq bo. Oj, ti bukurie, qësh është bekimi? Pse, ku petin ti për bekimi? Qësh është veta? Në komë është e lesë? Katastrofë. Ku a gjavni, po kënë nuk pëdi, ka përdi nuk e din, kësë ka këpas qësh me ditë bekimin në spital është. E ma zëma keq, ku është të rëhani? Në kuzhin të hangër si lopa. Orhan! Orhan! Mos bërtit për atë, dhe ju me fullësit njerës, ej! Muharem, hiq mu! Shëshë këta dy! Gjeloza ju këtu jeni, a? Po, pse? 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 Pëll për qëfryhësh, pse dhe, fal? Jo, fal një ju. Qka me fal? Qa këtë të bo mërë ju atë janë kuzhinë? Jo, inshallah! Hiqo, salam, hiqo atje, hajtë tash, të lëmbace. Përshkoj më në kokë, më në kokë, a përshkoj për marim që ato pije. Jo, nuk përshkani mi marë pije, po përshkani drejtë të bekimi. Se të bekini? Se bekimi, veç ty po t'ly po kokë. Se mu vlo? E din të. Të lëmbace? Krekni, une për të flatë, të lëmë, a the vlati që është i shtrim me synë të avanë si hotë? Jo, vëllahit si hotë, vëtë si zemër, anë jo ma dëni me pa qësh i karodi qësh, si një hije, si e zbeci, qësh po doke si kuraj, la vida loka që kënon lero. Aha, hajde kokë. Hey, të veçela, ju i kishit rabe kimi ta? Kushta be vlo që kemi rana? Një femër e jemi, a ju kish pa atje në ngërmi. Se, heqë, heqë, atë. Ja, ja, jo heqë, po, ullë atje. Orhan, ec. Po, s'kim vakt në gjavni. Ullë atje, po thëmë. E, a bon me ditë, me thonë kush i ka ra mafioshit. Kush?
Qaj kryemadhi me qatë ka fuqin e Antigonës. Lepe të desa lahile, për ku gudzojnë ata mirabit kimit? E, lop, o lop. Kosh mërë lop që tri ditë bukën gojë nuk om shti? Haj doktor, hajde u ludikon. Jo, por in kam. Në rego. Hajde ashtë regom në ju dë, cili prej juve i ka rabit kimit. Koke? Qa koke? Qa koke? Qa koke, vlo të dhënë, a kësh me këtë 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 Cë. A i miza? Koke. Në ashtë ta si këra njërit, ha? Jo, ma është farë të ramit, jo më bëkjimi, si të dhërë, mire me këto dit lindjën, e ka kjive me pije që kesh, dhe pije me këto, për ty mërë kesh pije me mordje? Po dhe që... Pije, po, po pije që morëm une me këtë... Labinotin. Labinotin, po. Po, ha. E te, Orhan, am një lydje bobaj? Ha, ha, ha. Kë ishe dje? Orhani, u konë dje me arushën, kom një mësim... U knoqë, ha? Varcem, varcem. Jo, kë nuk i ka ra. Jo, po njeni prej këtyre dyve. Doktore po thot që ju ka po. Doktori po thot vesh doktori po rrana gjavni, këshyra aftyre që fare ka. Si kum po, po një femër e jemja, Belkizja. Qila Belkizja? Qila do të, po vetë më kishit, qaj, Belkizja, tezja jeme? A, jo, tjetër, tjetër Belkizja, jo. Mirtja, në regull, o po shkoj te bekime me vizitu në spitale, Avni, po i marim jo 2 kila që tu banane në shitore. O, doktor, o, mos fol, posh, familjen mos fol. Që ani shihe që shmu ka vesh, koq, kishe ma unë një me. Ku jeti deri tash, ku jeti deri tash? Në shpe. Po, në shpe, bëllë mirë shumë mirë, ku kera. E ku ishtë tash të mu konti deri tash? Në pun? Po, pse si hadin për, hadin shpe, rrasën. Po, edhe shihe që ka po thamë. Bëllë ju ka shku këngli e mbustani, a që ka shkon mi uj edhe bej, po të bëj, që shumë shpe, komet poshtu nga puna, kompletin e poshtu, amore vesh. Oj, bish. Ha. A din, uh, dom la traf ty. A dini mërë jo me komuniku dhe herë si njerëz, mësë po më qirë këtu? A dini mërë që dikosh është të flejtë? Dini mërë, ej! Këto ku mele? Rëni qika, pëse s'për rëni me pika një kafe! A, mele, këti kënë, po? Po nërmal që i ikin, nërmal jo edhe arushën e tremni. Hajde që t'ma një lavaza ekspreso që aty, hajtë. Ku je mëre deri tash, ku je ti deri tash? Në lokal. Qysh mëre në lokal, ati dhe është dje parët me ma blim bushin, ku o mbushe e pezve, ku o? Ta kom bli, Orhan, ta kom bli. Hama, hama, hama. Që, ku e ki për sa dush? Mbushin bëte i thama? Mbushin, djallë shtina që to se thash, dirësa ta bi i telefati. E në telefantonin ti, po... Hek, bre, bërë, kushin, bërë, në një zëmi, po qëfar qoje, hajt, bërë, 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 Bace... Hëtë, hëtë, hëtë... Spanjeni kërë, hajde mrena! Ako nëjë sen? Kur gjësko jo, hajde! E jo djem! Me juve kam punën e shumë shpejt. Qëfar punën e vre? E dini ju mirë qëfar punë, keni bja një krismën. Qëfar krismën? Krism që veshtë, të panë kanë bjë bu. Pesme, Vjen, hajdi shpejt që t'je mune. Vjen, hajdi, shati, shati, poli, hajdi, tiri të një, kushtë të mirë, kushtë, qao, hajdi, falj. Kështë të bëkinë.
kesh, jo kesh, isha, isha të bekimi dje. Po, edhe, edhe? Se i bi i mishë, bo. E, si që shtu i bërë këtë tavan? E, mëre tjen, folja unë e më harushën. Alla be kuku për ju! Që? Pse, ish qu? Që ish qu? Ish, ish këthil. Edhe? Edhe zot ju një moft ju? Alla be kuku! Si vera. Pe ken? O të vetë hapë një për qafim lobe që atë e shkë. Në shkë. Lobe, lobe ken. E që ki drallë që kushë. Por hani, lobe ken, i feju mi arushës. Cilës arushë? Që kështone, mëre? Vetë që tope një. Naimi, o bab! Po, po, bab, e një ushtari mi kon bashkë. Në bihaqë! O, me kemë? Pa të kujtohet që të ranë syjaj! Slovenë. Po, Allah i leo të qarë, apo mu i hakoret. Ska hangër qërë i bukë që tri javdit. Libri, hadi të meni këtu. Lep, pak se këka bos një lizi. O, bekim qëshe, a e mirë? Kushe që jo? Shota qërra s'peshe, ha? Vole mirë. O, gjeljës! O, të një me këke bo këri gjelizi! Ha, shoti, nuk po munësh pra folja, bekim, ha? Ha, këtoni! O, i sarondë në vishë i folja, normal i folja. He, që këqyre! Veç ty po t'njëm. Ushtari e pëkon bashk. Në bihash. Po, bikim, mirë se ke ardhë. Mirë se ju gjeta. A je pak ma mirë, bikim? Ma mirë. Ti ku shi? Elisa? Ty. Ah, një jam unë. Vesh ty po t'një. Ushtari e më konë bashkë, që ta qërraj syjnë e naj Sloveni. Në bihaqë. Shkova unë avni. Ku po shkon? Heja me mu. Me mu. A më lojnë mu me një aty? Qysh nuk të lojnë, ecë me mu. Ku po shkojnë mëre, ej? Pa, pa!